Jam dakord me këtë dhe nuk po them, po tani aty në Ksamil unë po pres shikoj shezlon në ujë tani, se deri te vija e ujit tani unë po pres që të mbushet dhe uji atje me shezlon, që të jenë tip varkash që njerëzit të shtrihen, do t'ja vënë çmimin 1000, t'ja po 1000 euro, 1000 euro çmimi i shezlonit dhe pastaj noti të zhvillohet nën ujë me bombola oksigjeni, se mbi ujë do bëhet plazh i krijuar. Çfarë muhabeti është ky tani, plazh i krijuar? Se ti a i kuara, se ti ky ka i problem. Ky është si shqiponjë me dy koka, se një kokë e ka në administrimin e Sarandës, një kokë e ka tek hoteli Mamas në Qerret. Kështu që ky ka dy koka, është si shqiponjë dhe shef, po mirë më ngolem, dakor. Shef edhe nga këtej, po shef edhe nga andej, dhe kjo ka të mirën e madhe që ky i kupton shumë mirë, i kupton më mirë se sa kushdo nga ne ata që janë në industri, ja u di më mirë sa në gjitha hallet, ju di dhe hilet, nuk diskutohet, edhe nga ana tjetër ju qanë edhe hallin, kështu që gjitha bashkë, gjitha bashkë.